Unë quhem Joni Vorpsi, jam pjesëtar i PPN-s për 6 vitesh. Në organizatë jam marrë më së shumti me projekte që kanë lidhje me shpendet, por gjithashtu me projektet të cilat kanë pjesën e advokasisë brenda lobimit për ruajtjen e rezervave tona natyrore. Kur flasim për rezervat tona natyrore, ne kemi parasysh që në 30 vite ato janë kish trajtuar, janë kish shfrytzuar dhe dita ditës ne po humbim habitate të rëndësishme, po humbim resurse natyrore, të cilat nuk duhet na shërbejnë vetëm ne, por dhe brezave të pasardhës. Dhe në këtë kuadër, vendimet që merren në këtë moment kanë një kosto shumë më të lartë se sa çfarë ne humbim tani apo dhe se sa ne fitojmë tani. Kostoja është në brezat e mëvonshëm dhe në hapësirat që ne dhe në resurset që ne i quajmë rezerva për të ardhmen. Një nga këto raste është pashtu dhe rasti i aeroportit. Aeroporti i Vlorës, pavarësisht se është propaganduar si një nga infrastrukturat më të mira dhe më të nevojshme për rajonin, ai po bëhet në një zonë të mbrojtur, në një zonë me vlera të larta natyrore, në një zonë e cila duhet të ruaj siç është ruajtur për arsyet të larta shkencore dhe për biodiversitetin e lartë. Tani ne kemi rënë në një diskutim, në një kurth i cili vënë në peshore dy gjëra të cilat nuk duhet vënë: përfitimi ekonomik afatshkurtër me zhvillimin, alternativën e zhvillimit të qëndrueshëm. Për këtë aeroport, në një zonë mbrojtur ka pasur reagimet të larta, si në shkallë vendi, në shkallë kombëtare, po ashtu dhe në shkallë ndërkombëtare. Komunitetet shkencore evropiane kanë reaguar, letra të tëra janë çuar qeverisë shqiptare. Bashkimi Evropian në progres raportin, i cili është dokumenti që tregon se si ne po ecim drejt Bashkimit Evropian, ka theksuar se ndërtimi i aeroportit në brenda zonës mbrojtur Vjosa-Narta është kundër ligjeve shqiptare dhe ligjeve ndërkombëtare, konventave që janë ratifikuar nga Shqipëria. Në këtë kuadër, duke u bazuar në marrëveshjen stabilizim asociimit, ne po e shkelim atë dhe po bëjmë hapa pas drejtëndrës europiane, e cila ka një kusht të panegociueshëm ruajtjen e zonave emerald, në cilat bën pjesë edhe laguna e Nartës dhe si zonë mbrojtur si peizazh i gjithje. Nga ana tjetër, ne së fundmi morëm dhe vendimin e Komitetit Përhershëm të Bernës, Konventës Bernës, e cila është konventa për ruajtjen e natyrës, në të cilën të shumica e vendeve, ose të themi të gjithë ata që folën, përfaqësuesit e shteteve evropiane, thanë që duhet ndaluar, pezullohet ndërtimi i aeroportit dhe të merren masa për të monitoruar jetën e egër dhe të bëhet një studim gjithëpërfshirës si për vlerësimin e ndikimit mjedis dhe të ndiqen ligjet kombëtare dhe ndërkombëtare. Dhe fakti është që ne, nëse do ndjekim ligjet e vendit tonë, ai aeroport nuk mund ndërtohet. Nëse ne do ndjekim ligjet e natyrës dhe se si ekologjia punon si një e tërë, ne nuk duhet bëjmë një aeroport brenda një zone të mbrojtur. Pasi ajo vdes tërësisht dhe ndikon në një rrugë shtegtimi, jo vetëm në Shqipëri, por do ndikojë në gjithë Evropën. Rruga e shtegtimit njihet si rruga e shtegtimit të Adriatikut lindor. Dhe laguna e Nartës është laguna e dytë më e rëndësishme në Shqipëri pas Divja Kravastas, por nëse ato i shohim në hartë, është shumë e thjeshtë për këdo të shohë që është një ekosistem i vetëm. Kauza për ndalimin e ndërtimit të aeroportit nuk është vetëm një kauzë, le të themi, ambientaliste, pavarësisht se fokusohet më së shumti aty, ne po shkatrojmë një parajsë natyrore, po shkatrojmë një rrugë shtegtimi, po krijojmë një precedent shumë të rrezikshëm. Pra, përveç se mjedisor, problemi është edhe social. Problemi është edhe edukues. Pra, momentin që ne krijojmë këtë keq edukim, japim këtë precedent që në momentin që ne na duhet të ndërtojmë një infrastrukturë të rëndë për nevojat tona, atëherë ne i hapim rrugë të shkatrimit të gjithë zonave të mbrojtura. Nëse ne mund të ndërtojmë me të njëjtin arsyetim në Divja Kravasta, nëse me të njëjtin arsyetim mund të bëjmë digat në rrjedhën e Vjosës dhe kështu duke marrë të gjitha zonat e mbrojtura me radhë. Pra, zonat të cilat janë ruajtur për vlera të larta shkencore duhet vazhdojnë të ruhen për të njëjtën arsye dhe nuk mund të shikohen si hapësira të cilat janë bosh
në mënyrë që ne të ndërtojmë. Përshpejtimi për ndërtimin e këtij aeroporti në vetvete tregon që është një tregues apo indikator shumë i qartë që ky aeroport nuk shkon në linjë me akin e Bashkimit Evropian apo me ligje shqiptare, pasi vetëm për të ndërtuar këtë aeroport dhe për të mbytur kundërshtit, është ndjekur një procedurë jo normale dhe që nuk krijon transparencë apo hedh hije dyshimi mbi gjithë procedurën. Për shembull, në rreth vitit 2018 u bë deklarata se do ndërtohej aeroporti në zonën e mbrojtur Vjosa-Narta, pati reagime nga komuniteti shkencor, nuk u dëgjua, nuk u bë asnjë dëgjes, nuk pati diskutime, më pas u hap tenderi, u firmos kontrata dhe ndërkohë që bëhej një vlerësim i ndikimit mjedis, i cili është një detyrim ligjor për ndërtimin e veprave infrastrukturore, nuk pati asnjë dëgjes për këtë vlerësim ndikimi mjedis. Një dëgjes e vetme që u bë ishte vetëm një ditë para inaugurimit, ndërkohë që normalisht procedura duhet ishte që bëhet dëgjesa, merren komente, flitet, jepet raporti për palët e interesit, më pas editohet, përpunohet dhe sillet prapë tek palët e interesit, më pas duhet merrë leja mjedisore, duhet marrë leja e ndërtimit, më pas filloheshin punimet. Ndërkohë çfarë ka ndodhur? Brenda një zone të mbrojtur, me kufit që janë caktuar në 2004, ka filluar ndërtimi një ditë pas dëgjesës për VNM-n. Vlerësimi i ndikimit mjedis është dhënë shumë më vonë i plot për gjithë palët e interesit, ndërkohë që leja e mjedisit apo leja e ndërtimit nuk ka dalë ende dhe nuk është zbardhur ende për kompaninë. Pra, aty ende vazhdohet pa leje ndërtimi, duke vetëm me një vendim nga që është marrë së fundmi, është marrë shumë më vonë, një vendim i cili ndryshon kufit e zonës mbrojtur. Dhe një vendim i cili nuk shkon në linjë me gjithashtu me ligjet shqiptare. Pra, po ndërtohet një vepër aq e madhe, pa një leje ndërtimi dhe pa asnjë procedurë. Prej vitit 2018, prej deklaratave të para, PPN-ja bashkë me organizatat e shoqërisë civile, një koalicion i shoqërisë civile mjedisore shqiptare, kundërshtoi projektin, kundërshtoi vendodhjen e projektit dhe gjithashtu ngriti, ndërgjegjësoi apo le të themi lajmëroi dhe organizatat e tjera ndërkombëtare, të cilat janë në dijeni të vlerave të lagunës, të peizazhit mbrojtur Vjosa-Narta, dhe janë në dijeni që vlera natyrore, pasurinë natyrore që popullojnë lagunat e tyre gjatë sezoneve të ndryshme janë në Nartë. Më pas, ky kundërshtim përshkallëzoi normalisht, pati një ndërgjegjësim në komunitet, në publikun e gjerë, pati diskutime, pati informime dhe për mendimin tim, me sa kujtoj, kulmi ishte kur ne kërkuam të bënim një protest në prill të vitit 2021 pas firmosjes së kontratës për ndërtimin e aeroportit dhe ne nuk u lejuam. Nuk u lejuam pasi u tha që duhet të ruajmë shëndetin, është periudha e Covidit, por ironia qëndronte se në të njëjtën ditë kur ne kërkuam të bënim një protestë me 10 veta, në të njëjtën ditë po bëshin 2 mitingje nga 2 partitë më të mëdha në vend. Një nga mitingjet bëhej në sheshin Nën Tereza dhe një bëhej në sheshin Skënderbej. Pra, aty kishte në të dyja këto mitingje kishte mijëra veta, në të dyja këto mitingje elektorale, pasi ishte para zgjedhjeve, ndërkohë që shoqëria civile mjedisore, e cila ngre alarmin dhe rrit ndërgjegjen e popullatës vendase për ruajtjen e natyrës, nuk u lejua që të bënte një protestë prej 10 vetash simbolike që kundërshtonte firmosjen e një kontrate shkatruese brenda zonës mbrojtur Vjosa-Narta. Ndërkohë që në momentin që flasim pas informimit konventave dhe reagimet të tyre, pra pati një vizitë në Shqipëri nga 3 konventa, nga konventa e Bernës, AEU-a dhe konventa e llojeve shtetare, për të parë situatën në
zonë ku do ndërtohet aeroporti, dhe kjo fut në çështjen e Vjosës. Pra, pasi e dim që delta e Vjosës është pikërisht laguna e Nartës. Një Vjosë e egër do të jetë e egër bashkë me gugderdhjen e saj. Dhe pas këtij takimi ato morën një vendim për pezullimin e punimeve në zonë, pra i kërkuan shtetit shqiptar që të pezulloj punimet, dhe nga ana tjetër, së fundmi, organizata e shoqërisë civile depozitua një padi në gjyq, duke kundërshtuar në gjykata administrative ndërtimin e aeroportit brenda zonës së mbrojtur Vjosa-Narta.